Ty dzisiaj na jakiej do szkoły pójdziesz dietrę? Zakończmy. Słyszę się. Ok, sztrije kolon. Po prostu wolny, nie? Co? Wszystko po tym, jak się chciałam. Wszyscy, kim jest ten drużma? Dobrze. Jestem pewien, że nie jestem, nie jestem taki. A tu? Chcesz nie rutynę, Jodnie? Siedzi, bo ja kadr mój tam pobija, pobija kadr mój po szielu. I że szumne wiecie co, że... Kam szta dzieci, oni cztery, ja wiedem w ogóle. No po. Bo... I że tu top. Szumko. Po? Bo... Bo ja wiedem nie gabim, nie cię higa, nie, nie wied. Ja gam bol to gabim. Taki czas, a detyrimy się dwie tylaje. Yes. Nie jest. Nie jest, sobie dziad. Ja detyrimy, bo... Sorry, dziad. Po Mirka jest po nowo. Proszę, my zajęłam po tym temat. A po? Kamraturgon od ma... Czka? Kamraturgon od ma zewer. Czyż? Czy to? Kam super network. On po nie wiedem, że to tyszte. Okej, okej. Ewe? Wow, tyszte. Ewe? Ewe. Kam się druga, ta też, bra. Po bera szukam famszym, ale nie. Dlaczego? Nie emision, që i fshatra të shqipë. Po kënë tro teme, së po du me të njërtës. Ka puna punës, li. Pas të e, fillova. Hitë që më zëmë kaldo. Gjërë tjera, pas e gjërë tjera. Li, hitë që më zëmë kaldo, kërgjë. Për pyte. Zdojnë një ota të njëse në punës. Po që i njëse, këti njëse se një fësë njëri. Fësë njëri që të më rama. Rebele që e, kash. Unë rebele e ndhe ashtë. Eri e rebele? Mm. Ha? Dallisht ti. Së rëzit? Ascendienti. Ha? Ascendienti. Për mrema po, për për... Më keshë. Tu s'kam që... Zumur... Kjo është bërë shetës masive. Unë detyrojmë. Okej. Okay. Unë po njof një vete tjetër të brënda. Që se tja se du të e njëja. Po ti isha në kushtet tja është. Po. Se bun ti? Ti jo ti e bërë. Si e bërë? Ti e bërë. E po. Interesant. A dhe në kom një emision me gatimin. Jo se se ke me gatimin, se kam të regu këto. Nuk e ke me. Nuk se ke një. Shuja bëdo, shuja se më bërë në orë të dhe të dhe të Shumë me hip-hopa me gjerë. Shumë ka... Po pëse më gënjë, shumë kanta. Këto gocët, këto s'flasin kur jam, se vëtëj që unë kam ndjenja për ty shumë të forë. Po shfa ndjenja? Po të po të bëjmë më betën, ne? Shfa ndjenja të forë? Po për të një apo flasin bashkë. Në shok jena. Normale, pa dyshim. Edhe... Edhe, hamde falë bre. Edhe. Ullu, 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 ullu.
Ja bym chciał. Ja bym chciał tak tu przypomniał filmowe jasno. Polska też nie był spokojna. Szłem się. Tysiąca dzielę mi poproszę. O kawrza. Kuciąga. Kuciąga w... Co pędzą na mnie? Wątem to mała. Na to. Kurszu. Bo, kurbony to. Haro, wow. Wiem, co jest gotowe, kapsze. Bez kiera, memu. Ty, ole, ich, ty.